când bășicme pe părădăși. Nu dișe cu ea, vezi tu acadi. E ta șeștele, Mirëmbrëma shikues të dashur dhe mirë se po takohemi edhe këtë javë në Radio Televizionin 21 në emisionin Qefe Qefe Kjo Dynja. Dita dill, 8:30, na dim krejt tash që duhet mul para televizionit edhe më pas ka Qefe Qefe Kjo Dynja. Sonte për dallim nga natve që jemi mësuar Qefe Qefe Kjo Dynja më pas figura, më pas personalitete, më pas besa edhe shoqëri kulturore artistike, pse jo? Këtë radhë emisionin do t'ja dedikojmë krejt diçka tjetër. Dhe t'ja dedikojmë një instrumenti për të cilin instrument ka dhe kong. Njerëzit i kanë qitë kong ati instrumenti. Instrument me tela, instrument që me të vërtet është edhe i letë mu bajt, po edhe ka tingullin që nuk ka shansë një orkestrë apo një kong të imaginohet pa atë instrument. Sigurisht që po flasë për instrumentin e kitarës, andaj kemi vendosë që si Qefe Qefe Kjo Dynja, këtë emision të athirim nata gitarës. E për këtë nata gitarës, sigurisht që
kush e ka vendin këtu ma shumë se gitaristat, të cilët në Kosovë më të vërtet nuk janë të pakt, edhe për posë që nuk janë të pakt, janë shumë profesional edhe shumë të sukseshëm, e besa edhe të popularizum. Më ju thonë të drejten, sa ka gitaristat mirë në Kosovë, sigurisht që kjo salë është shumë e vogël, e pse jo ndoshtë edhe një salë e sportit, kishë bo punë. Mirë po jemi mundu që ata gitarista që kanë jopë edhe kontribut, edhe të njëjtën kohë edhe që janë shumë suksesshëm, që mos them që janë profesional ma shumë se të tjerë, sepse ne të gjithë jemi profesional, nuk ka këtu dalim, por fati jonë ka qenë që sonte të kemi prezent figurat ma të mira të instrumentet në gitarë që i kemi në Kosovë, e pse jo edhe në Shqiptari. Andaj, për mos me zgjatë fort me muhabete, me prezentim, sepse sonte do të kemi kohë që se cili për tyre ta të regon edhe përvojnë të jetësore, edhe ato artistike, të cilët lidhen me gitarën edhe me jetën që kanë kalu krejtë kohën me qëtë pozit, edhe pse une lash këtu gitarën, nuk e morra këtu, po une munda pak edhe me bua aktrim. Prandaj sonte për qefe kjo dynja dhe për ju shikues të dashur, prezente kemi Shefqet Hoxhën, Shekin, të cilin e përshëndes dhe juroj mirëseardhje. Afër Shekit e kemi një këngëtar të rokut, edhe një këngëtar me shumë përvojë. Ai është Eduard Meraku, i cili e ka njofken Eddie King dhe vjen nga qyteti Fejes. Për të vazhdu me një super gitarist, me Gzim Haskun që vjen nga qyteti Pejes, po mës harrojmë se në Pej pa pas edhe ka një pseudonim nuk banë. Geza sonte me ne, shikues të dashur. Kur kam fol pak ma herët në për emisione, kur kam pas, do më thonë, mysafir nga bota rokut, e kam vërtetu që pse kam përfundu në popullore është faktikisht frizura ime, e cila nuk përkon me rokun, edhe pse u mundu milion pak flokë më rrit për këtë emision, thësha ti përshtatën pak botës rokut, po Luani ma aftofi sonte. Luan Macula që vjen në solo gitarë. Mirë se erdhe, Luan. Për të vazhdu me një këngëtar, me një instrumentist profesional, po edhe këngëtar zë ambël, i cili po dëshmon vetën në grupin TNT, sonte me një Bekim Halaqi Bele. Nanën djatë timen, do të filloj me një malali timin, me një person që më të vërtet bas gitarën e ka shok jetës, më së themi që unë e përshe majnë manë veç me bas gitarë. Me një sonte është Flamur Lokaj. E kena një hasret sonte, edhe pse këngëtarët rokut kanë Kosovë, po fati deshti që sonte tjetë Jehona Shashiri nga Shkupi vetëm, edhe si këngëtare, edhe si një gitarist të pashoqe. Imrama Mirsugjeta, Prishtinë të top Shkup, të trijat, mësë të midhënot asë jena. Edhe Gjakovë, okay? Për më vjekes. Gjakovën për talë gërë të sonte. Nga qyteti Shadërvanit, qysh e dim nga Prizrenin, na vjen një këngëtar i mrekullueshëm edhe një instrumentist i gitarës, Besnik Nurkollari. Mirëmbrëma, Besnik. Respekt. Nuk po dohem nga Prizreni, se pisha Dervanit mundem me dalë andaj kam akademi në sesion. Kështu që sonte me ne një këngëtar ekstra i muzikës rock, e i muzikës popullore, e i muzikës bavice, e kajt lojeve, bre. I gjitha, bre. Besmir Shishko Besko. Besmir, mirë se erdhe, Besko. Prapë për Prizreni, tashti pi makadamit pëngjitëm ka majta, mundëm më shku për kala, po? Po. Mirë, pi disha Prizreni në mirë. Andaj kësha vazhdu me një gitarist tjetën nga qyteti Prizreni, zëtri Arment Shalin. Mirëmbrëma, Armendi. Shën ku vim, me duha të
shumë vjetë. E knena po, se pungën e atje po më, shumë para atje fitor. Oh, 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 oh. Ka shumë femra dhe ma kirin. Yo yo, si havala për shoshin, shoku im. Me duar dhe vrashta, u shem familjen me shumë jes. E knena thot, se pun dhe let atje po më, shumë para atje fikon. Oh, oh. Se punën e atje po bë, shumë para atje fiton. Oh, shoku tim, unë i kam lakmi, se ai punon unë vetëm ri. Shikus të dashur të qefe, qefe kjo dënja, nuk po du mja njës me shekin për që është manë mosh, po ka ma shumë të përvoj, që ashtu po du mja thirë. Sonë të mëne, Shefqet Hoxha Sheki, një bas gitarist që më të vërtet për mes instrumentit bas gitarës, mos të emi që edhe ka dëshmu vetën, jo këtu, vetëm në Kosovë, po edhe në për vise tjera, është i njohur në ndërkombëtarisht. Shefqet Hoxha, ko është ka nga tregon sonte? Sepse më të vërtet jeta e tij muzikore lidhet me instrumentin e bas-gitarës dhe një herët ajo jeta e Shekit ka shumë më qenë ndoshta edhe një frymëzim për gitaristat e tjerë se kur kanë pa Shekin të bëjë çaq shumë se fa. Ka thonë pse më mos mira gitarë sa fshem me gitarë po bëj kanë njëri se fa. Sheki, a është vërtet? Më shumë se e vërtet. Më shumë se vërtet. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhën çefe çefe këtu. Mersi, ma pjesë edhe të bëj çef. Qysheve e bom deri tani. Sigurisht. Nuk noqa. Sigurisht. A se i përket gitarës, do të thonë tema e qëllu me 100%. Shumë mirë ja ke qëllu. Gitara si gitarë është instrument kamertal, edhe thuhet instrument i gjepit, se i kapë me një dorë edhe dhe në plash, me piano së ndel në plash. Sigurisht. Gitarja është ajo e shekullit 14, që edhe arabt e kanë shpif, e pas taj vjen i Andreas Segovia në shekullin e kaluar, dhe kitara merë atë formën edhe tingullin me tela të plastikës, do me thonë najlon, që me undi e ramja. E prodhim tingulli shumë të ngroht. Por ajo është kitarja në muzikën klasike, artistike. E unë sonë të e poshë që kemë veç rokera. Shumë vërtet. Na lidhim dhe më thonë gitarën gjithë me rock, është interesant. Po edhe lidhët me rock, në kuptohet, zana fillën bjetë ku e ka. Një grup i rockerave pa gitarën nuk ka mund si më bune e rock. Jo. Si mi thonë Tarzanit e ki muskujt, që ashtu është si rockerit. Ose pëta marim gjenin edhe. Ose pëta marim gjenin. Kështu që rock, kitaristit, rock muzika,
daton qysh pe i 49-s, por andej oceanit. Edhe vjen me dhe këndej ka ndonder, është një ideologi rock and roll-i dhe një fenomen që kur një herë godit në kokë, mbetet aty përjetësisht. Sheki, gjatë jetës që e ki pas, edhe që e ki edhe që kemi pas, kur ka qenë ai momenti që e ki vrejt që e dënë gitarën ma shumë se vetën? Ondra ime ma e madhe, kur vlau me familje, më blejtë në gitarën të baca Anton Librarit Ferizaj, isha 10 vjeqë, a deri atëherë këndojsha. Ama me egzekutu në gitarës? Jo, vetëm si këngëtar, pa. Ishte egziton të grupi simpatiçni, simpatikët në Ferizaj, dhe ata më thëshin me këndu. Këndojsha me shumë anje, repertorin e Beatlesave pa tjetër, se për mu Beatlesat jenë ata cilët ma kanë vu flakën. Frymëzim. Frymëzimi qëndror, kryesor, janë Beatlesat. E pas taj vjen Stevie Wonder, po, se ku të rritin, zhvillohemi edhe i shojmë gjërat pak më ndryshe. Ne këtu prezent që jemi sigurisht që i dim të arritur atuja, i dim ku kim rri edhe dhe në qëfar pike kje shku, po, për hatër shikuzve për du me të ljargun nga modestia, edhe mundësish me nga të regu në për cilat orkestra dërkomtare kje qenë prezent. Ja vlen me ditë. Po, në fillim, 1964 e formova bendin me vllaun tim të ndjerë Nehas Hoxha. Edhe filloa grupi u quajt The Lords. The Lords. The Lords. Lordet. Lordet, po. The Lords e The Lords. Me njerë, pas një viti, i morëm qelësat dhe besimin e Drejtoratit Kulturës, Qendrës, Tempullit Kulturës në që sot që Teatri Adriana në Ferizaj. Kurse tre vjetë ma vonë, Liga e Qytetrimit Ferizajt në 4-5 veta e formoj një ansambl të quajtur këngve dhe valeve, tani emblema Ferizajt, Kastriotët. Dhe Kastriotët, edhe në Kastriot, në orkestrinën e parë ka qenë Nehat Se Hoxha, me kitarë, Adem Biljali, kurse Hivzi Fazlija, aj ishte në mes pesve njerëzve të qytetruar të Ferizaj që e formu ansamblin Kastriotët. Kështu që Kastriotët jonë matrise unë tre vjetë. 64-ën dhe Lorsë, Kastriotët 67-ën. E pas të erdhë Radha dhe Prizrenit, shkolla për Ferizaj në qytetë në Sheher, malë, po shumë shpetë unë kuadrova edhe në atë kohë kitariada, grupet e Kosovës, mashin pjesë në Prizrenë. Dhe pejsh 68-ës dhe 72-ën, se 73-ën shkojnë Sarajevë. Isha me The Lords e pas 2 vjetësh me Telstar, aty ishin Markizi, Telstar, Marimangat, bende që për mu kërë shikoja veshtë mishin, se ishin shumë të mirë. Po së shku në dy vjetë edhe unë u bona antar i Telstarve. Kështu që kjo është ajo, e pas taj vjen koha për me shku në Sarajevë, shkojnë Sarajevë, nuk kalon asë një muaj, po vetë ndihet se pas ka arë dikush nga Kosova, një shqiptar që po i bika gitarës njërë. Edhe definitivisht në 2-3 vjetët radhës, vetëm ishte e viti 1975 kur performova me grupin atëherë të njopën, për tritë jo, po këta ma të moshuar. Që në majmorë, sigurisht po. Këta i dinë, fort mirë, loke edhi, rezonansa u qëndë. Rezonansa. Rezonansa. Aty, pas rezonansës, Divle Jagude, që jënë mega... Kjo ka qenë po, kjo ka qenë do më thonë një ndër grupët që më të vërtet në atë kohë të ishë Jugoslavis, edhe une si generatë mare i mojnë mamë, e di që e kënë key person. Legendari, bateristi i grupit Indeksi Bjelodug me Milić Vukašinović, që e kënë pas shef, aj e banin audicionin e kërkonte një basist. Ishte interesante se aj prej baterive, dolin kitarë. Qashtë? Edhe bateristin e grupit atëherë ambasadori, edhe mu më rëmbeu nga rezonansa,
Me bas gitar, a e mund gitar. Edhe gjithë me ndojshë që partët e improvizimeve, unë po i boj, edhe në vend ti, në fillim, që nuk ishte e vërtet. A e patë su gitarë shumë shpejt. Pas 5 mujve, shtëpia botuse në dërgoj në Londër, edhe gjiru albumin e barë. Dhe më thonë, Londër ke bo gjirime? Po, po. Në atë kohë? Po, po. Përvoja, që shtu do ku shkova atje? Po, në rëve men më shku prej Ferizajt e Pejzrenjit e Londër. Ma hold Londrës. E shku ma tje edhe Richard Bailey, producenti i Pink Floyd, legendarve, ishte edhe producenti jonë. Se kur ndodhi lufta në Sarajevë, unë rastësisht mbeta në Sofje, pe kisha të dashën time, shkova për 3-4 ditë me ble bukë edhe meta 22 vjetë. Meta në pazarë atë? Në pazarë që aty meta. Edhe kështu se shpeti e formova edhe bendi Sheki International Band, kurse në 99-ën, kur koridoret në ngushtun, edhe nuk i disha familjartë ku i kom, a i kom blacë, a i kom kashif një jashtë, edhe më ra ndërmen, dikush ka kontribuar me kalash, po artisti, kompozitori me laps, ula dhe, dhe e shkrova albumin Koso, edhe emi një lash Kosova Blues, e më pëtëshin buga i, pse Kosova Blues? Blues, vajtushën, po sepse popullim është i tillë. Edhe editimi i atij albumi bën 2003-ën etno jazz album. Edhe bendi u quante Sheki International Band. Kurse sot e kam Sheki in France. Mos ta teproj se Unë për më vazhdu këtë Duart Trokitje, është arsyeja se po du me ftu Sheki në skenë. Edhe me ekzekutu në bas gitare. Me gjithë që. Se qejfe, qejfe, kjo dy njo. Pas instrumentalit të luajtur nga Sheki, unë e kisha pas dëshirë, ofër Shekit është Eduard Meraku, apo Edi King, ashtu si që ka pseudonimin në botën e muzikës. Edi nuk është gitarist, po Edi ka këndu edhe këndon akoma, të më thonë është një gjenerat pak ma moshune se të rritë, mirë po është shumë i dashtun për publikun si gjeneratësve si të rinjëve. Andaj unë e kisha pas dëshirë që Eduard Meraku të sonë të Edi Kingit i urej mirë së ardhin qefe qefe këtë dë njërë. Dashta me dalë që atë... Tash do e ceki, po ma spari, ma se jem këtu qefe qefe, po na vjen mirë shumë që na keftu, spari, mës me në haru se muzikat cilat ne i bojmë, këj branjë janë pak
adin shkon pak ma onash, shtu që gitarën, sa e përket gitarës, dihet gitarën, pa gitarë as muzika nuk bëhet, as nuk komponohet, edhe çdo ditë i ki gitarist, sidomos gitarista ka Kosova shumë për para, s'ka pas çka s'a ka sot. Si e pat edhe vetë edhe ndoshta do e përcjellin, këtu ishit prezent, këtë tash mos t'i përmendin një ka një, për ndryshe unë e kam qenë daullist, gitarën e kom desh shumë, por ma shumë t'i e kom desh bas gitarën, po e kapi ka erë gitarën kështu, po e baj qështu edhe jetë para kordi ose një shkë. Edi, unë e qashtu qysh kom dëgju, po du me thonë edhe në emision, se ke qenë daullist. Edhe unë jam një pipejës për dijet, kom dëgju në pej që daullisti, një ndër daullisat më të mirë të Kosovës që kemi, Besim Gashi Babuka, thonë që ka marrë zanate Edi Kingi. A është e vërtet? Po ajo, a di qysh zanati mësohet në sërin, për shembull, afër me, e si unë tash qiri afër këtu në dy gitaristave, unë mësoj diçka, din. Jo që ka mësu, ai e ka përcjellë që ato dhe... Do më thonë, ti e kona i mësu si pari Babukës. Pa e... A ka mësi një duar trokitje? Inspirusi. Jo dhe që Babukës, po edhe shumë tjerve. Sigurisht. Po Daullat janë qashtu, po unë e kom pritu, unë e kom lonë këto se kam qenë talent, po i kom lonë veç ku shkojshin kret që u kryke mbramja, unë e qaj mbramja me ato që njela me ato, pa shaj se te lonë kret, si ato pjota, pjota. Pa se muj me knu ka pake që shtu edhe, për ndrysh e kom qeve dhe për perkusionet i kom shumë qe, po ato i kom shkret që a ka me likura, normal. Sigurisht. Tashtim edhe defin, defin si kom bravë, jo, ashtu, veçin koshi ko pas bagi do të fagjit fort aty. Që i rrishë e ka rrishë? Që i ka mra gitarës. Që i ka mra gitarës. Ama Edi, të jo personalisht, për pos vokalit që është shumë karakteristik, e ki dhe paraqitjen që më të vërtet ma mërmendja një kangtari, cili merë më donë s'kenë nëse nuk e ka dhe paraqitjen, andaj mundet me qenë kangtar, shumë okej, okay, mi po nuk mundet me koni kompletun, si që Edi, unë e kësha pas dëshirë sonte. Ajo, ajo është me klinë, e qështë ka falë zotit, ka ta erë që atroa dhe ta të shumë unë. Sharmi është i lindun që ashtë normal. E shpizon, për ndryshe kom po muzikë me shumë, shumë e shumë tjerë, si që dinë se kja tonë e që ka gjithan dej, ka gitarista ndryshen, si në mësë ne për me bandin e indeksat, që janë indeksat, pa. Atë kantarin e kom pas shok, shumë tafër, po me ndoj, i kem pas njofshëm, pa. Njofshëm. Në atë kohë, jënë bajtë koncertet e mlaja, ka 24 orë pa ndër prej, që aty jëmë konë. Konë i ri me flokë si qatë, a jëmë konë si rockerë. Ta mërë ashtu që shkëm pas qefë. Kërë jë marë këtu, jë këmë qelë një kafiq pak, janë nisa me bo muzikë, të ishin qëre Edi Kingi, ja ka nisë mu tranu, zë erë muzikë gjallë, për parë nërë këmë bajtë muzikë, për të regojë gjallë. E për ndryshe, gitaristat i kom krejt shok të mi, njën kompas gitarista, kompas edhe pianista edhe krejt, po i kompas i dola e të lezeqe, si do mos gezer e kom special, ky i komponon, për ndryshe kong të mi, krejt që atë nohen me balada e me tjera e tjera, unë i këndoj sa po mundësi, ka erë bëj edhe gabime, po ato ndreqin. Andaj son të ndruar më safir në shëshrin e gezës edhe flamurit, Edi Kingi ka me naknaqë vesht. Hajde, Edi. Në qeshi këto ora gati katër Gjela trashi dite, unë orej natë, unë orej natë. Tingujt të qe në radio në vjetë, shishtë të shprasta dhe ashe tjetë, pse nuk e di. Me le vetën ti, fryti dashuris, për mua qatani. Ti e zhjohën me
por je vetë në kujtime. Këtë pjallë që unë i them, janë pjallë të zemrë si me zemrë smje. Ti gjithmonë do të jetosh në këtë këngë e time. Në qeshi këto ora gati gati, qela trasin ditën, unë ure natën, unë ure natën. Me le vetëm ti, vyti dashuris, për mua qantani. Ti e shohë me gjithime, por shumë ljarë një jetën sime, sime një. Ti e shohë me gjithime, por je vetëm në kujtime. Ti gjithmonë do të jetosh në këtë këngë e time. Vazhdojmë me hasretin e mramjes, vazhdojmë me jehonin që sonë të ka orë nga shkupi special për qepe qepe kjo dynja, dhe unë e kësha falendru nga zemra për prezencën e saj. O, falemderit. Edhe për këtë freski që nga prune. Hasret, pëm për cilë kjo, hasret në grupë, hasret me juve, kur të adonë, të adonë. Nash, kjo është... Imrama, mi se ju gjitha, shumë kërësi, sonë të me qenë në radhë të parë, në mesin. E të në këtën artistave të mëdhej, pa tjetër se ka me kalu edhe të tje dhe të emisione, se shumica për i tëne më thëmë, po jo dhe për thëmë, dhe me thonë, pa modesti kanë qenë edhe idola tonë, kur na dikur i kemi pa dhe i kemi përcija dhe në skenë, kështë që one personalisht ju përgëzoj edhe jam shumë ndërume që sonë të jam. Për ndryshe komplimente dhe shumë suksese me qefe qefe për 2022. Fajmderit shumë për këto fjallë. Shnete dhe shumë dashni. Shumë respekt për ju. Jehon, për posë që njifesh si këngëtore ekstra, ne kolegët e dim që edhe një multi-instrumentalist. Do më thonë, Jehonën mund imi pa në gitare, mund imi pa në tupana, mund imi pa në klaviatur. Jehon, ka kjo dashni kështu për instrument? E ke pa që gjithë me një familje del, një që pa tjetër e prish një. A e the ti, si se thash une. Del i dres. Hala po mana për Evlioa, për Angel. Del një, del. Po s'pë di brevisar... Nuk jena mësu, dhe më thonë, po ta përqata që nuk jena mësu, dhe më thonë me pa në një femër që më të vërtet i lunë
ka shumë instrumente. Ok, shumë mirë që e preki këtë temë, dhe më thonë se Sheki më herët foli edhe për disa pikë që i ka prek në kohën e ish Jugoslavisë, unë kum pas fatin. Për kum pas fatin me qenë pjesë një familjes super të shëndoshë dhe të mirë. Edhe jo rastisht unë sot jam pjesë e juja, se suporti ka qenë prej familjes, sidomos në atë kohë. Kur shoqet e mia luishin me kukulla, me elastika, unë luisha me telat gitarës prej 7 vjet. Por ndryshe unë jam prej aty në gitaristave që smuj me fol për gitarën, çush flasin maestrot, sepse unë jam alla popullorçe, gitariste e rrugëve, që e konsumoj në kastofon. Gjako thoj në Marakli. Nuk e di më. Spo ngusna me ty se ti e din tash me dalë un pak atë tova, pak a Prishtina, dis ta bëj më një herë. Kështu që unë kum dal prej aty në gitaristave të rrugës që jam shumë me fat që e kum su me një kastofon shumë të madhe, kum pas blau në gitarist, kum pas dajen. Nuk i di as vetë se kum qenë shumë e vogël, moshën 7 vjeçare, ti bi shkurt moshën 3-14 vjeçare, kur e kum themelu një rock band që ka qenë shumë interesant. Qëtë dashta me da që në vetëm me vajza, po? Po, vetëm me vajza, bile nuk e dija kemi qenë në 95-ën, apo në 4-të në koni, kësha vish 14 vjetë. Edhe kësha shumë gajle nëse ma lypin policia. Letër njoftimin, so unë zdishim edhe që kam i thonë ku po shkon këtë fëmi i vogël. Unë isha themelusja e rock bandit parë shqiptar terrore, që kemi bo revolucion atë kohë, kemi qenë. Kemi bo valla terror, kemi bo terror të bukur. Edhe spedia kemi qenë të geza në shpreja, për nuk e di ku sa. Jehon, zhani muzikës rock pjura, rock i pasra. Rock i pasra ka qenë, pop rock. Po ka pas edhe sepultura, ka jo as instrumentale që kemi bo në varët. I kemi miksu, jemi mundu që ka ju për shtatët vajzave. Kom qenë edhe me Shekin, fat, kom pas jarë në akordet e Kosovës e fundit 95-ën. Që i mbajtëm disa turne, histori e gjatë për moshën tem, që kum pas fat me prejkë shumë senet vogla, që sot jam shumë krenare dhe jam shumë e lumëtër dhe falenderuse, qefi, qefi, këtë dy njën. Jehon, fajndesh shumë, jo shumë fajndesh. Do më thonë, e dim që je shumë aktive, po tash ma të rego pak transformimi jetën këtë muzike në e akop, halo elementet rockut në repertoar tonë? Ka me ritmin. Ka me ritmin. Është shumë interesant se unë kalova mandej në studime në Akademinë e Muzikës edhe kur kalova në studime edhe unë njoftova me notat, me pianon, unë e thash që pas në bo, që shë ku marrë guzimin me bo Led Zeppelin, Baby, I'm Gonna Leave You, kur e ku më dzirë vetë me veshtë e mi, ose plot e plot sene tjera, që më kishte marrë mali edhe shumë nostalgji për me i ndëgju, ala me të instrumentista të mveja dhe shuqyr zotit që jo kemi mos vdek shqit korë, se s'keni me vdek asë njerë, sepse veprat e juja kanë me jetu. Sinqerisht, po. Unë e kësha lutë pranishmit mos të ndalin duart rokitit pas e kemi hasret dhe ku djenë s'kemi. Falemderit. Qifi, qifi, kjo dy një. Zjarë!
look upon. Should you tremble and fall over mountains? Should you tremble to the tree? I won't cry, no one cry, no one won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me, школьный гитарист. Darling, darling, stand by me. Oh, oh, stand by me. Oh, stand, stand by me, stand by me. When I'm alone in trouble, won't you stand by me? Oh, oh, stand by me. Stand, stand by me, stand by me. Se dashur të qefe qefe kjo dynja, në qashit vogël, hera por kur unë basi, bas gitarja, o ditë që në atë mahal jeton Flamur Lokaj. Një bas gitarist që më të vërtet e ka qa instrumentin, edhe pse unë si visar, gjithmonë kom mënu që bas gitarja, po mund do këtë që nëse nuk ka një orkestr bas gitare, më të vërtet mundet me pas 200 instrumente, po nëse nuk e ka një bas, ajo nuk ka orkestre. Sonte, me shumë knatësi edhe me shumë respekt, unë ndihem shumë mirë që e ka Malalin prezent në qefe-qefe kjo dynja, zotri Flamur Lokaj, mirë mrama dhe mirë se erdhe mullë. Mirë mrama, disa falenderit shumë prezentim. Nga shta nuk po ish punë më thonë mullë, se që ashtu të këna thonë ma ozë. Zakonisht Flamur. Dashnia jote me gitarën në gjakohë. Ka erdhe. Duhet më këty para se më anë gjakohë. Para se më anë gjakohë. Faktikisht nuk kom jetu në Shkup. Filim. Më dhe në të minin time, dhe në shkollën e mesme, këm kalu në Shkup. Edhe aty edhe njëja filova me mandolin. Edhe prej mandolinës i pas disa djemë të jo gitarës. Edhe i thash babës, më du me bleni gitarës. Halo, mandolinë, thash du me bleni gitarë, e bleva një gitarë. Sa mosh kësynin e vogël mandolinë. Edhe, po dësha diçka tre. Gjithmonë shkoj që ku kishë në grupe aty buzë bardari, dilëshin të rritë me gitarë, normal, Macedonas ma tepër. Edhe unë i bjetësha akordet, bisha në shpi, përbëjshë atë njëtët akordet me i majtë mem. Qashtë? Se atëre s'ka pas internete, s'ka pas. Klasë ku i kom pas 13-14 bjetë. Filova me për cilë vetë vetën, tu këndu. Ma ndej, me ardhjen Gjakov, e vazhdova se e kisha pasion, kisha knatësi, satisfakcion për vete, nuk ko marrë pjesë. A është të vërtet që të bënë gitarja për veti? A si vërtet, nuk ko vetëm gitarja, unë besoj që gjithdo instrument, edhe një, gjithdo pasion, edhe një libër, edhe një poezie e mirë të bënë për vete. Bënë, gjithdo gjithë që plëtësën një zbrasti, ose që ta zhvillon një talent. Për qëfar do, si për sport, si për për vete. Unë ma te për këmë qeni angazhu në atë kohë me sport, se me instrument. Që kjo do më thonë, ma shumë këmë lujtë basketbol, me bëmim ledhë orë, pasionin që këmë pas për basketbolin, që këmë pas kur për gitarë. Po do më thonë, ra gitarë, ala basketbolin. Do më thonë, boni për veti. Po, se... A pishe. E kom logaritë që me lujtë basketbol janë vitet e ca këtumën e për gitarë. Për gitarë, dhe këtë të në pensionet më të më të më të më të
ma të vjetër. Kur kum kalune, në bas gitar, ndodhi se asnjë prej kolegëve të mi që ishin gitarista, nuk ndëshin milion gitarë, ndëshin ja gitarë se frontmena, i na i quishim gitarista të ishin frontmena, më dhonë për para, na basista të rishim mrapa. Dhe që une pak prej modestis, pak prej interesit për basin, se edhe ushtarë kisha provu me raj, pataratje, mirë të ashtë rinjë u frontmena, unë për rinjë mrapa, për rinjë mrapa. E aty ka fillu, ndërtesa i onë, ka fillu mu drillë. Se ti e di që basi ka shumë vibracion, shumë ultra, edhe une i kërkoj edhe tash falje gjitha të një. Kojshive, normal. Kojshive. Une një këshill që i atë gjithë montrive është mirë me ditë gitarën. Për me dalë në bas. Për me dalë në bas. Si mira, me gishta mira. Qëpar do, nuk ka lidhe, ke basisa që i bine edhe me drise, po zhvillon edhe harmonikisht për pas që ritmik, ritmikisht. Se bas jo ma te për toniko ritmik instrument, por nuk ka qenë shumë i njoftur si solistik. Në më dhëmë, si instrument solistik ka fillu shumë bonë. Ka falë disa pasaje, por sot ke basista që në frontmene. Në më dhëmë që kompozimet varen prej tëne, varen prej basit. Në më dhëmë, evolimi i basit, une prej djenistime autodidakte, thëmë që prej gjitha instrumenteve elektrike, evolucionin matë madhe ka rritë basi, bas gitarë. Flamur e përmendë që ta kam rri me këndu me shumë me performu, a kësha mujtë në si djali i kujshive me pasë në dirin që me mam rri edhe mu ymri që me këndu në pak si rock në në përcjellin e juje në pranin e ustahave të rockut, a kësha guxu me të lutë, une për kom dëshirë me të japë që të gitarë njëherë, edhe tu e jap gitarën për du me spjegu pëse për du me pënu, se ka qenë një periudhë i kondë është anja 16 vite minimumi ose 2005-2006, kur kompozitori një orë Naim Krasniqit, e cilë në përshëndes shumë, e pat marrë një iniciativë një stënish edhe në patë mbledhë disa entuziast muzikës, më këndu dishka pak ma ndryshe. Bile, sa për djeni, flamuri hala nuk e dija shka ku më kënu. Po nuk... Jemi, po nuk dëshëj në ato. Po përdu me shpjegu historinë se më të vërtet e pa ta provu vetën edhe në muzikë zbavitëse, po ndodhe që ndodhe, do më thonë, s'kisha flokë edhe s'mu shamu kyqë. Nuk është arsye tema, nuk është arsye tema. Andaj une, veç i kësha thonë mullit se muajnë mandë pja tjeshe që e kënejshan të cesht. Ma mërmena që halon të cesht, së më kalon të teli halon. Hajde që. Flejzana, se unë sonte, nuk kam gjumë. Flejzana, se të dua shumë. Zona e nesër zgjohu në agim të parë, e mua mos më kërko se rrugët na janë da. Aty ku filluam dashurin e parë ne të dy, lokin e tua, mi ashtë të kumë ti dhe vato. Ti gjati tua, ta shumë dua të përqafoj. Lotin e shi, gjon kujtime, për ndra tona të rinis, që i këndi ku në lar, o pashpre. Faleminderit shumë, më plotësove një dëshirë edhe një ëndër.
Mujnë me tonë, me sin mu me gnu rock se në lem pa pun. Muli! Unë duna me cek edhe dishka se është edhe udhës, është edhe njerëzore që kjo kong, unë për shemëll, deri kur ko marrë vesh që e ka komponu me Nan Kisiri, me Nkisat, unë e komponu që është konga Florent Njushit se e kisha ndëgju pi Florentit. Unë i përshëndes të dytë, edhe me Nanin, edhe Florentin, a me Nanit, faleminderit për këtë kongë të bukur shumë. Edhe unë mëjmë falenderu pikrisht me Nanit, se gati që fillimet e mija se më pyte pse në Gjakov. Faktikisht unë Gjakov u zhvillova, po mëjmë me thonë që përvojnë matë mirë si muzikante, ku matë pikrisht për me Nanit Kisiris. Unë nuk e kom nërmanë më të lonë rahat, se flamuri për posë që ekzekuton në gitare shumë mirë dhe në basë gitare, flamuri edhe për ka aspekti vokal o shumë i mirë edhe shumë i pranishëm në gjdo trev ku flitet Shqip, ku këndohet Shqip, e pse jo dhe ma gjanë. Andaj unë me Duart Rokitë e ju e adhe njëherë kësha posë dështirë që flamurin ta ftoj në skenë dhe të nërëktoj me disa kongë që kuj ka zgjede. Po, adhe unë për dalim, për isat se ne kemi treva tona, në përgjithsi, ku jetojnë shqiptarë, kemi një mori shumë, shumë madhe muzikës. Në folklori shqiptarë është asë i gjithanshëm. Thonë që, mujë me thonë që folklor matë begatëshëm në botë nuk ka, si ritmik, si forma muzikore. Dhe ka shumë qytete që kanë prodhu muzikë, që ndoshta para Beatlesave, une jam një adhëru si muzikës Shkodranit qytetare, vjetër, që e kom gjetë një afërsi, se këtë ma bëjnë ju për i rokut nësi. Pa e ditë tabanin tonë, pa e ditë themele tona, na nuk besoj që kemi me arrit një pjedestal, arrim diku, po që kur dojmë me i tregu ndësha edhe botës për madhështine e kulturës edhe vetë, muzikës burimore tonën, në si cili prej nesh, s'paj duhet më njës prej vetës, sigur. Prej, si me thonë, prej një begatije që s'bën me u harru. Urë me flamur. Malen kodër, duj prek ju lek, gjith me dorë, në një kopsht matë kukrin shkodër, dy të gjitha lule vorë. Duj shetitu, malen kodër, duj prek ju lek, gjith me dorë, në një kopsht matë kukrin shkodër, dy të gjitha lule vorë. Dar sabot, dar sabot.
me ty do të rupur. Eja, eja, lule bo, se me ty do të rupur. Shikues të dashur, ne prezent sonte kemi një gitarist që vjen nga qyteti i Pes, një gitarist me renome, pse jo edhe shqiptare mbar. Gzim Hasku Geza është në Qefe Qefe këtë dynja. Një herë t'une përshëndes nga zemra dhe falenderoj për prezencën e Gezës sonte. Geza, jeni një ndër ata që seleksionin 039 me prezencën tonë e ki forcu edhe ki ngrit edhe ma nartë se që ka qenë. Atë kujtohet do më thonë fillet e para kur ja ke nis me gitarën tonë me kontribu për 039-shin? Po, ka qenë viti 80 ndoshta, kur seleksioni Edi dhe Gulli formus të seleksionit, më kanë thirë me performu me ta. Këta e vishishin bend, po mendoj i popularizum, si seleksion, mba pak si seleksion, po këta i kanë pos disa bende. Në më do si sheki që të rgoj, një koko thirë Tarantula, një koko thirë Monstrumi, disa bendi i kanë pas. E si seleksion, këta ku më kanë thirë, une shumë ka arë mirë, dhe jam gëzu edhe jam ka të regu, dhe më do në që une kom e mbri, se përboj me muzicien të mirë, me provoj me muzicien që kanë performu jo vesh Kosovë, po edhe jashtë Kosovës. Geza, kjo dashnia me gitarë, se une qështu kom qef me qujt një instrumentist që është virtuos, sigurisht që pa pas dashni. Nuk mundat mu bo virtuozi ati instrumenti. Dashnia jote me gitarën, a ka lindë fillimisht me gitarën apo në instrument tjetër? Ka lindë me mandolin, pasi që në zakonisht njerës në atë kohë i ka nërë ma përpari instrumente dhe solo, si mandolina, primi. Prim. Prim ka qenë një instrument, dhe më dhonë që shumica njerëzve kanë kalu prej mandolinës ose primit me gitarë. E unë në fillim i kom ra mandolinës edhe ajo më ka shti mu me dasht instrumentin sikur solo instrument, ma ndej harmonia e gitarës ka shti me dasht ma shumë gitarën, po mendoj se mandolinë dhe ajo. Prej mandolinës kom kalu në gitarë dhe ajo ka qenë fillim, në më kom qenë dika 5-6 në klasë në të një sigurët, kur kom performu me për shkollë, mandolinës në orkestrë shkollës e doj sa pelqeshin, kur balëseshin. Sigurisht. Edhe ku e në skenë është një ndjenë tjetër, pak se sytë ka ti. Po, ajo që aty që ajo kryesorja. Gezonet kom sonë të këtu, edhe sigurisht që kujdo që ja kësha bo sonë të këtë pytje, kishin kontribu ma mërmenja, po kam dëshirë veçanërisht ty. Unë si visar për shemëll, muzika rock edhe muzika rock and roll. Dyja të kom dëgju, po kur nuk kom ditë miran fije, pse quhet rock edhe pse rock and roll? Cila është dallimi apo gjashmërinë që kanë? Në sens, rock and roll edhe rock është një, do më thonë. Një brumë. Po në bazë evolimit, do më thonë, të muzikës, ajo ka fillu me munda. Munda në atë aspektin se roll do të thotë musil. Rock and roll, rock do më thonë, është për këthejmë si gurë, forë, diçka mirë. Po ma vonë gjatë evolimit, rolli ka mbetë si rock'n'roll si term, edhe onda për shemë në rock, hard rock, heavy metal, death. Mega death. Ta në mëndë e ki pop rock, ka dhe pop rock që nuk është ashtë aq i fuqishëm. Ka dhe më thonë elementin my popot, boot. Po my boot, rock. E mendoj që në sensë është krejt njëjtë prapë, për të cekë se në kur u zbulu gitarë elektrike, dhe më thonë viteve 30-ta, jo ma vonë 60 mini magnet, Les Paul ka qenë aj që ma vonë e kanë marë emin edhe Gibsoni edhe shumë gitare. Aty ka fillu me në pak në qysh si elektriki me tinglu. Aty ajo roll, rock and roll që ka performu edhe Elvis Presley apo Chuck Berry apo se disa tjerë, ajo ka qenë pak muzik ma e letë, të thonë. Kur ka fillu mu bo Deep Purple, Led Zeppelin, Rainbow, ka fillu mu zduk rolli. Ata janë edhe ma heret së 70, ata të më dhënë, kanë përfonu në disa grupe, një kanktar, ka shku një band tjetër, apo, aty ka fillu mu forcu, edhe kam bet, you are rock and roll man, yes, what do you play, I play hard rock. Une, po dalë tash prej PS, po dalë po shkoj dejnë për Zeren, se Gjakova në midis, që atë mirë kemi, adi, mundëm herë këtë nejë herë të amej. Sonte prezente kemi
një këngëtar e prezentova në fillim multidimensional, definitivisht. E ajo është Besnik Nurkollari sonte prezent me ne. Ju uroj mirë se ardhje, edhe faleminderit që jeni sonte Besnik. Besnik, unë si visart njoh ekskluzivisht në fillim si një gitarist, edhe na ka ndodhur dhe më performu bashkë qysh edhe në vitet e mëhershme kur kemi bërë popullore me të ndjerin babën e me vllaun. Sigurisht. Gitarja ka shoqëru gjithmonë. Mirë po, unë i veta për dashninë ndaj gitarës. A kështë mujtë me nga të regu paka shumë dashnia jote me gitarën, cilin zhanër ka qenë ajo që Besnikit i ka flejtë ma shumë? E tregoj. Dhe më thënë, zana fila ime me gitarë, kontakti imi parë me gitarë është në vitin 1977, kur një prej djalitezës tem e ka jam një nevzat, jetoj kënë Londër, mas një 2 vitësh këthejet në Prizren, e kishte ble një gitarë shumë bukur, Ventura, shumë, kazanin e madhë, por nër kauç dikun ishte edhe një gitarë e vogël, ajo Palma e kohës së Jugosllavis, nëse kujtohet. Librariz. Librariz, bravo, të lutem, faleminderit shumë ato. Domethënë fjala është për 77-in kur kam pasur në 13 vjet, në një farë mënyrë e vollëm atë gitarë. Unë edhe vllau im i vogël Fatmiri e morëm në shtëpi, por nevzati ka qenë shumë i tip alegro dhe kusna u ka zemra, atë mbileu bo çefi. Edhe na e morëm gitarën me çelsin, ato çelsa që kemi më të gjata. Tym shumë telave, ishin 5 tela, betën 2. Përbes po. Një po bete punë, alo. Ati mos të zgasë shumë mua vetin, do më thanë Janisa, bashkë më kujtohet ajo Qyqeku, tam, të, tam, të, tam, do më thanë, dy notat e para. Ma ndi një melodi tjetër, dhe ma ndi më kujtohet Nevzati, kur patuar djali tezës teme, kishte mësu akordit e Kongres Hotel California. Ajo ishte në hashmon, lajna mësu veç pikap akordet A mol, E dur, E fadin, kur ma të regoj si minor, hashmol, fis dur, adin, thash ka omër e kjo për the në gjishtat, adin. Ajo ka qenë diçka një filozofie madhe, mës të zgjallë shumë, ma ndi ishte një kënaqësie madhe, baba jem, prindim, pa të dëshirë që unë të regjistronë në shoshin kulturë artistike Agimi në Prizren. Mirë po, unë e si rocker, adhuru si arrova me cekja dhe ligja, ma ndi më hini në qef grupi Deep Purple. E din kolegët e mi Richie Blackmore dhe kanga Child in Time, shumica që e din. Qëfar solazhe ka qena ajo, une alasot dhe kësaj dite, besoj që qmendemi masa saj solazhe që ka bo zotriu në fjallë që është. E mandi, të mbaj shkurt, mandi u registrova në vitin, nëse zga poj 81-82 në shoshin Agimi, ku edhe tash falenderona shumë, sepse të isha kunder asaj dëshiret babës tem, thash, une rocker tash me hi popullore me mshu aty moj e mirat e pojat as diqka, ma mu duke shumë absurde. Edhe në ndërkohë, një 3-4 vjetë isha aty, në shoshin të Agimit, e fitova atë bozën e ndëgjimit të muzikës populore. Petrit Nushi, Sedat Kuqi, Vlau i ti, profesor Gjeladin Kastrati, etc. etc. Do më tha një fantazi për mu, që ma vonë që thënë ja kom pa, si thënë, bereqetin. Në ndërkohë, një kombinim pas të që e dosha muzikën rock kuptodun, e isha në zemë rocker, atër ndolli një ftesë prej Menan Kisierit, atëherë, do më thanë, undru grupi parë që ishte ai line-up i parë, i mërhershëm. Atëherë bona një line-up, do më thanë, Menani si kryesor, Ulizja, Flamur Lokaj, me gjithë respektin. Edhe mu më thiri si gitarist dhe i ndjeri, po mjen kesh, po në Orani ke. Me bubnje, Orani i ndjeri shkoj shumë shpejt. Do më thanë, ishin ato vite 85-87, dikun kemi qenë në 87 në Korçull, një disa prej kangve që kom kënu une, ka qenë Final Countdown. Big in Japan, si gjona që në adin, po në veqen e Menoni, do më thënë, Shiner Crazy Diamond, Menoni mo, me atë shpirtin e ti, flamuri me back vocal, me vokale, ti ke qenë nësës nga poj. Më kujtu një pytje që thash për ju gitaristat, di që këto mollzat e gishtave të ju janë rafsh, a keni pas problem për para, kërë keni marrë lejen që duke mi qitë gishtin atë, a ju dirke juve gishtin pak ma ndryshë? Djafta nuk është rafë, na qitë që me djafta. A djafta në qitë një, a? E majta është në Amerikë popë. Me bova kita me halyth majta që shë dirke. Po, është problem dhe ndryshë, mundë me bova krimi. Nuk mundë të pjullë lipin juve. Ja, së në nëzën. Po, unë e kësha aftu Besniku në skenë që të nga këtoj me disa tonë. Jessica, Jessica, che pushy.
diçka, la diçka hynem, si të du, si ajde krem bashku. A ka diçka më të bukur, shikimi i si dhe. A ka diçka më të veshme, se si të du të zi. A ka diçka më të bukur, se sytë e tu të zi. Ajde maestro, shkojmë. Se sytë e tu të zi. A ka diçka më të bukur, shikimi i si dhe. A ka diçka më të veshme, se sytë e tu të zi. Sonte në natën e kitarave, ka qenë e pamundur domethënë që fashëllën fillim të mbledhim të gjithë, mirë po vinë dy personazh, vinë sonte nga një rock grup shumë i famshëm kosovar, që mund ta më thonë me një vult vetën faktikisht, vinë dy përfaqësues të TNT-s, që fillimisht është rock grup i Mitrovicës, po tashti ja ka nisë më përzia të pak jo Prizrene, jo Mitrovice, andaj unë e sonte me një knjaci të madhe, kisha fillu fillimisht masi është njata gitarave, me gitaristin e TNT-s, edhe me një personaj që unë e sonte du me prezentu Luan Maculën, po në bisedet si për e kena marrë vesh, pse Luan Macula i bje gitarë se nuk o dalë kasap për shama. Sigurisht që aja shkon me një farë tradite, edhe me një knjaci të madhe, unë i kisha uru mirësarë dhe Luanit në qefe, qefe këtë dunja dhe faleminderit që e sonte. Faleminderit të juve për pyetjen e përtirin e për gjitha. Që shkum fillu me gitarë, si së shëtëm kujtot, po në viti 1953 dikon, po në bore madhe. Bora dhe në shok. Bora dhe në shok. Një daj, ta e ka një unë një gitarë, s'kishim pa atë. Po bëjë gara se na rasisht jemi ullë qështu. Ta është natë katit, po na bjenë më konë krahu rinor. E shumë oftir me full natrit, mas shekit e jedit e gjezës e flamurit që kanë shumë ma shumë përvojsina. Luan, si një djallë i ri që tha që je, edhe je djallë i ri edhe pse na ka njëra flokë, na tre jemi, nuk do më thonë që të shkojmë të bërberi shpesh që jemi të vjetër. Po, me ta bu një pyte që shtëni është më konë gitarist i TNT-s, ku e dim që TNT-a... Po, që ato nisa me dalë që aty... Pi 53. Do të të nëse unë e kom pas faqë që më konë gjithi dhe thunë prej këtë kolegëve babës tem, faktikisht unë këmë bo muzikë, kim lujt bashkë me krejtë këta shimë këtu sëndë. Unë pas fatë madhë. Po nëse kur gjithë s'ko mujtë në mësu pri babës tem e gjatë Maculës, që e përshëndes shumë, e prej kolegëve ti, që në si fmi i majnë, kur këmë qenë vetë mi i majnë menë shumë mirë,
mjafton veç përvoja atyne. Sigurisht. O shkollë që nuk lehet, nuk paguhet, nuk mësohet. Veç prezenca. Nëse më ka thonë Azha Shevçet diçka kur kum qenë i vogël, ose Azha Flamur. Po shprehna në ashtapari dhe po prej respektit, ose Geza, ose dikush unë e kom marrë ato, ose baba e mëse. Azha Flamur unë i thash me bomën tonë edhe mi e rajë nuk marrë. Po mulis për dënë, Azha Flamur, Flamur, ok. Zotri Lokaj. Zotri Lokaj. E, unë e kom pasë gjithë që ato që për mu shkolla ma mirë ka qenë një fjallë një këshilë. Ose edhe në ashtë taj kom pasë që për meni këqullën, unë e majnë me në shëfni, kom qenë e majnë me në këtë. Ska muzikë, muzikantë Kosovë, si s'ka kalu anej. E më kujtojtë, në ashtë ta si mjegu më kujtojtë dhe performansa. E dhe orhanin më ndjerë me majnë, e kujtoj e majnë me në menon në gjithë. Ti të shkam sën aty. Vele, e, para prej Ulioni dhe më thonë pytjen që vetë më ndimoj faktikisht që me vetë bekimin si ndijet si pjesë e TNT-së që më të vërtet është një përgjithsi e madhe si vokalisti TNT-së me qenë frontmeni të në. Realisht puna o kështu, para se me u kysh në grupin TNT, edhe unë e në njoni prej muzikantëve që boj muzikë prej moshës 6 vjeqare. Qashtë, i 53. Ka njerë në duke që i kam 73 vjetë. Edhe me gjithë ta emnat mlej, me gjithë ta muzicientët të hatashëm në kara, me bo muzikë, me bashkunu shumë. Para se me u kysh në grupin TNT, unë e kom pas formu me gitaristin tonë mirë njohur Astrid Stapaj dhe Hekuran Krasnishin, një band i cili është thirë Macchiato Band, cili ka egzistu dikur rrëth 15 vite, kemi vepru, dhe pasi që ngopa me muzikën e grupit Macchiato, më kalojnë në një stereotip, vendosa që të largohen pak, distancohen prej bandit dhe fillova një kong vetë si bele. Ndërkohë, në për rjetët sociali kom pas postu një kong të grupit TNT, edhe, sigurisht që me Luanin kemi pas bashkëpunime edhe maherët kështu si muzicienta se unë e më dhe pianist. Diku i ka ra në vesh në gjatit, edhe i ka thonë aja një që djallë, thire, po takon, po ja ka shu Luani. Edhe mi taku, vesh më ka bo, ti me në që adonë, po ti e TNT, qëto e kom një punë me vite. Nina shumë krenarë, që do me thonë pjestari një grupit që është legendar, ma shkurt ka i një histori të rokur, një histori të muzikës, e ka vullën e vetë, ka krijimtari shumë të madhë, do me thonë, bi 120 kongë veta, mu imi ju thonë që une për momentin një më diku afer 45% që i gëmësu. Do me thonë, ka shumë kongë që nuk i di. Ti do më këthesh
lodhshme e para më ishe lodhshme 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 të pari më kishe lodhshme. Nga qyteti Prizrenit sonte për herë të dytë në qefe qefe kjo dynja, vjen një zë me kapacitet që ne i themi, e ai zë vjen nga vetë Besmir Shishko Beska, të cilit i uroj mirësardhën qefe qefe kjo dynja Besko dhe faleminderit për prezencën. Faleminderit për pjesën, është hera dy që jam këtu, po ndihem shumë mirë mes në këtë me gjithë artistëve. Njerëz që kanë dhënë shumë rock skenës shqiptare edhe është shumë kënaqësi e madhe që ndodhemi këtu bashkë me Armenin. Për ne është kënaqësi Besko që të kemi, me thonë drejtën, e arsyeja që sonte ti nuk je gitarist në adim, po këngë të rock i qanë, për pas këngëve rock edhe zhanre tjera je perfekt, se të kom pa edhe të kom dëgju edhe në formrami që i performon live, po mënyra dhe më thonë e jote të kënduarit, kur të shef të njerë të këndu, më nënë që është shumë letë me këndu. A na të regonë nëse ki receptin, pëse është që është letë me këndu si Beska? Falenderit për këto fjallë të mira, po zakonisht një pleskavit para... Një pleskavit, a veç një? Në ndëj shkonë vetë, ja, për që është të pora? Veç për një Beska unë së pëmë... A veç për setin e parë, ma veç për një setë për një. Kompliment, seriosisht, po prej te e kësha dorë sonë të vetëm një pytje, ku e njën Beska vetë në rahat? Për mu, sigurisht, shumica dhe nesh, jemi rritë në muzikë rock, edhe muzika rock është ajo që ka në vërtet i bjen, i sjellë pak gjithë ato kualitetet e cilësi tona që i kemi. Unë ndina shumë a mirë në muzikë rock, po duat dhe që më dërdidhen këtu, masive që jemi tu folë për gitarista sonte. Sigurisht. Për neve me si vokalista, shumë është përëndësi, gitaristi dhe bas gitaristi është sa ma cilësor që është aq ma shumë dalin në si përfaqe ato kualitetet tona dhe cilësia jonë si vetë muzicien. Dhe më do shumë është me rëndësi edhe gitaristi, pasi që është live është një vetë një solist, shumë me rëndësi, dhe më thone se ki gitaristin edhe basistin si një bas të orë, shumë me rëndësi që ajo energjia jonë të përcjellët në publik. Armendi, që sa bashkë punën i bashkë? Paj, me Besmirin punojmë, jena moti shoke, punojmë ma shumë me projekte, me sene, bëjmë incizime, e qëto. Gitarja do më thonë është pjesë e jotja në orkester. Po përpës gitarës, a ki dhe nëjë instrument që je... Unë punoj, bëj komponime për
filma, për teatr, edhe kompozitor. Në studio, jam si kompozitor. Perfect. Qysh po shkon mirë? Miro, so keq. A kishim pas në sonte privilegjin si qeve-qeve kjo dynja edhe shikus për ekranit me pa që atë shtynin e juve dëve në skenë? Hajde! Zonja dhe zotri, ju që na përcjellë deri në këto momente, thash edhe pak më parë që fajroni duhet më ardhë. Ne pasi që jemi në përfundim të emisionit, une si visar në këtë rast, si qefe qefe kjo dynja, kisha pas dëshirë t'i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit sot për prezencën edhe kontributin që e dhanë për një shpjegim pak më të ofert për ndjenjen që e kanë gitaristat për gitarën. Unë ju kisha dëshiruar të gjithëve fat shëndet edhe sukseset më të tjeshme, duke ju uru edhe juve shikues të dashur një javë të këndshme, të shëndetshme dhe me shumë buzëqeshje në fytyrë, duke mos harru kurrë që nesër Hone është dita pazarit në Gjakov, natën e mirë dhe miru takofshim javën e ardhshme.